Eksperti Bedri Elezi flet për sulmin në veri të Kosovës dhe për Milan Radojčić, i cili tashmë është i lirë, pasi njëherë u arrestua kur u akuzua si organizator i sulmit, gjë të cilën e pranoi edhe vet. Ai thotë se dyshohet se Radojčić së bashku me grupin e tij ndodhet në vendin ku organizuan sulmin në veri, por që telefonat si kanë lënë në Beograd në mënyrë që sinjali për vendodhjen e tyre të mos dalë sakt. Fakti që tani edhe Radojčić dhe bashkëpunëtorët e ngushtë dyshohet se mund të jenë në bazat ku bën organizimet. Ne kemi tentuar që përmes një kanali serioz të miqve ndërkombëtar të sigurojmë informacione nëse sinjali i telefonave të tyre është në funksion. Por sipas informacioneve, ata nuk kanë më numra telefonit. Të njëjtët numra janë vendosur në një vend të caktuar në Beograd dhe kjo bëhet me qëllim për të çakorduar hulumtimet. Radojčić ishte bërë bashkëpunëtor i shërbimit sekret dhe krejt kjo ishte një lidhje serioze e tij me ish-drejtorin e shërbimit sekret, që kishte një marrëdhënie të jashtëzakonshme. Dhe kishte arritur të vendoste një marrëdhënie të plot fuqishme të Radojčić edhe me strukturat e sigurisë e inteligjencës ruse, ku dhe Vučić tani më ishte bërë person tepër i rëndësishëm, thot ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.